Me rastin e 7 prilli, ditës botërore të shëndetësisë, në organizim të nxënësve të shkollës së mesme të mjekësisë Nasje Budjoni nga Kumanova dhe OSB-s, sot në qendër të qytetit, nxënësit e këtij institucioni arsimor kryen kontrollime shëndetësore për kalimtar të rastit, ku bën matjen e tensionit të gjakut dhe sheqerit. Për më shumë hollësi ju sjellim deklaratat e profesorëve dhe nxënësve të shkollës së mesme Nasje Budjoni. Me rastin e 7 prillit, dita e shëndetësisë, sot kemi dalë këtu në mënyrë vullnetare që të bëjmë kalimtarëve të rastit matjen e shtypjes së gjakut dhe sheqerit. Për këtë rast, më thonë, jemi mbledhë këtu me nxënësat, bashkarisht, më thonë, me nacionalitetin e Maqedonësve dhe në shqiptarët, kështu të më thonë edhe me anë të kolektivit tonë, profesoreshave dhe nxënësve tonë, të bëjmë matjen, më thonë, kalimtarëve shtypjen e gjakut dhe sheqerit. Ne jemi pra, dhe më thonë, nxënësit e shkollës së mesme Nasje Budjoni. Këtu dhe më thonë, kemi bërë për hir të ditës shëndetësore, botërore të shëndetësisë, e kemi bërë një lloj projekti për të bërë matjen e shtypjes së gjakut si dhe matjen e sheqerit, duke ja mundësuar kalimtarëve, duke pas dhe më thonë, rastin për ta matur shtypjen dhe sheqerin. Mirë po, dhe me thënë, në përhirë të kësaj dite ne kemi bërë këtë bamirësi, kjo është një privilegj për ne dhe me thënë, jurojmë gjithë njerëzve shëndetësorë dhe me thënë, këtë ditë dhe jurojmë fatë dhe gjithat mirët. Përhirë të kësaj dite kemi desh që të vim këtu për bamirësi, dhe me thënë, tjavë kalimtarve tjavë mundësojmë matjen e tensionit dhe sheqerit, ndoshta dikush edhe asnjëherë nuk ka pas rastin ta matë, kështu ka qenë papagis dhe gjithë mjekve javuroj këtë ditë, 7 prillin ditën botërore të shëndetësisë. Ju faleminderit. Sot është dita ndërkombëtare domethënë e shëndetësisë. Jemi mbledhur këtu që për të gjithë qytetarët domethënë të jetë papagis matja e sheqerit dhe matja e tensionit. Është një ditë e rëndësishme dhe uroj që çdo kush domethënë ta festojë, sidomos doktorët, mjekët, motrat medicinale të mbarë shtetin tonë dhe mbarë njerëzit tonë. Ne jemi si nxënës jemi të kënaqur për arsye sepse këto aktivitete mund të themi se bën të shumë hershme, mirë po sot jemi mbledhur këtu nga shkolla jonë Nace Bugjoni, jemi së bashku dhe me thonë dërë etnikisht Maqedonas dhe Shqiptar dhe jemi mbledhur këtu që dhe me thonë t'ja masim dhe të janë kënaqur të gjithë njerëzin nga ne, nga puna jonë dhe nga jo që qëfar kemi mësuar dhe me thonë ne nga profesorët tanë.